Besnik Çullhaj, mjeku i laboratorit që u shndërrua në milioner falë tenderave të shëndetësisë dhe pandemisë së Covid 19, tashmë është futur nën radarin e SPAK-ut. Ky personazh i errët i biznesit të shëndetësisë është thirrur fshehtasi nga Prokuroria e Posaçme, së bashku me mafian e shëndetësisë Klodian Allajbeu, Vilma Nushi dhe Vasil Llajo i Intermedicas. Kjo bandë e sofistikuar e drejtuar në hije nga ish-ministrja Ogerta Manastirliu, ka kontrolluar për vite me radhë buxhetin e shëndetësisë, duke vjedhur miliona euro përmes tenderëve fiktivë, analizave false dhe koncesioneve të paracaktuara. Çullhaj përveç pasurisë marramendëse, është ortak edhe me mafiozin e njohur të Gërdecit, Mihal Delijorgji, që konfirmohet nga hetimet intensive të SPAK. Pazari skandaloz i check-up-it prej 140 milionë eurosh, dhënë Vilma Nushit në vitin 2014 nga Ministria e Shëndetësisë, ishte një koncesion fasadë, ku Çullhaj dhe partneri i tij në krim Janis Karathano luajtën rolin e garantuesve të konkurrencës fiktive. Në këmbim të kësaj loje të pisët, ata u shpërblyen me miliona euro përmes tenderëve korruptivë dhe analizave fiktive. Burime pranë SPAK-ut konfirmojnë se hetimet kanë nxjerrë në pah transaksione të dyshimta financiare mes kompanive të Çullhajt, Nushit dhe Karathanos, ndërsa gjatë pandemisë, kompania Genius Lab e Çullhajt regjistroi fitime të paprecedenta prej mbi një miliard lekësh në vit, falë monopolit të testimeve të Covid 19 të akorduara nga Manastirliu, pas 8 vitesh korrupsion të papërmbajtur. Banda e shëndetësisë, tashmë e zbuluar nga hetimet e SPAK, pritet të dalë përpara drejtësisë. Ka ardhur momenti që paratë e vjedhura të shqiptarëve të kthehen në buxhet, ndërsa Çullhaj dhe ortakët e tij të përballen me drejtësinë që kanë shmangur prej kaq shumë vitesh.